Nej gja për t'ja thana njanit, i baj nej video, ja nxjerr edhe ja. Po baka si nish ky, po nga që m'njef ky më la, e kam pas, më kam majt në shtëpi në Lyon, e ke parasysh, i ka ca konfidenca dhe Love Friends, Friends ka qenë në Friends në një javë që të vogël. Edhe nuk do që do më ngec, ka tipin visi e laj, me që ti bash visi, me visi është, që ti bajnë visi ti me ne? Thojnë to qysh e len, qysh qa thojnë, qysh e len visin të flasi kështu ty, thojnë, këtë lloj mënyre, se jam mësu këto me më pa mu me më fol një me një kështu. Që thuti, po s'foli vllai mod kush të flasi, vogli. Ha, foli e këty. Ku po pas kanë dalë finjat e la, me rrë shpije. Mujtë zjarë në garazh, ditë gjitha, i thënë, nal, alqi, modën, vini bombat njerëz. Ja vem apo s'ja vem me friend, thuj drejt. Dy llafe për live do të fus gerin direkt. E ve apo se ve? Se ve. Se ven e la. Ha? Se ven e doti, ta bëj porosinë me. Se se ve ti për mu? Ti, ti, unë e ve për ty, unë për ty e ve, po ti për mu nuk e ve në pak. Nuk e ve, je sigurt? E ven edhe ky për ty. Je sigurt ti që se ve? O Denis, visin e ka nxjerr ke jeta është qef thot ky, a se ke pa jo me rop shtëpi ma nisi çik qeshi çik e la. Kënaqem. Jeta e qef. Kush e jeta e qef, nuk si njoh në atë. Motra. Është i adresi faqe gazete që degjeneron e la. Motrat pidhja qifsha, mu pidh kush na ka degjeneruar. O Frank, më qërë se ty të kam të parin e ka. Ti na i ke pa këtu Belgji, ti e i quni keq i bankë. Ore, ke dal ma përpara, thote, para i viti, ku di gja unë qa ke ba, thote. Para i viti? Ku kam qenë para i viti, ku kum njofin këto mu. O Frank, ta pret me Ore, po jeta është qef, është gazet, mor vlla, nuk është TikTok, është gazete si gazet. Po ti ta pret me ty që kam qenë mu gazet, jeta e qef. Ta pret me aty para i viti, ku m'ka gjetë, ku m'ka pa në njani mu para i viti. Po atë pra po e pyes, i them ç'ne, qysh qysh e kanë nxjerr, o vlla, ma shpjegoj një qysh e kanë nxjerr. Personi të. O frate, do të bi foto, do të. Ka qenë tu thy xhamat e makinave thotë er. Po Ke qenë duke thy xhamat e makinave. O Franc, po ta pret me një aty që vjedh lali makina gjana Franc. Po qa thu qa tani ka? I ke më ta rroni me këto. Më Cristiano Ronaldo, ti kena vjedh bu. Lali jo të kam vjedh djath ke supermarketi, 150 euro djath, shqyte për 70 euro, gjysë për gjysë. Qira, po jo thym xhama makinë është po. Na 100 euro bëjë, na bën hajdut makinë Shqipëni. U dini që un kam 11 vjet po ik Shqipëri, o Franc foli. Ure në Lyon thojnë, në Lyon ka kap kamera. Pashallah, një me vdek që unë në qoftë se unë kam grama, grap të zgët. Po ti e di e Franc kush jam lali atë unë të grabisësh, a gëzi unë të vjedh xhama, unë të vit fus pistoletën, kokë ti marr lek, çao. Kaq di unë vëlla. E fiksu do njerëz. E di fratello la. Pse e zunë ti atë, se po e zunë atë do të vinë do të hapin derë, po budalla. Kush ma hap derën mua labu? Po blloku ajo ta hapi se po kurioz vlla, çfarë po bën? Po vlla, nuk ma hap njeri derën mua la. Ai polici para se të hapi derën time i bi derës, thot ta hape la i mçifi, çka ke për të mçef. Më bë paralajmërim para kohe. Me i vjetër edhe Francë burr, nuk gacmojnë të vjetër. La 3 vjet unë vlla me rob shtëpie, domethënë vjetërsia, edhe është funksionon si kështu. O vis. Pas kam bë hajdut, hajdut xhama. Po çka janë ato re kush o lal. Ja me vjetërsi pune unë, o la, me vjetërsi pune. 3 vjet burg, ça më lujt mu këto. Thy Franci po ngjyn arabët po të njohën edhe. O Franc, po i gjyn arabët të ditë shoku tatë ty më. Skorpioni. Sot sot hangu dajaki arab, më vdek familja. Do t'ja tregoj gjithë njerëzve sot ka hang dajaki arab. Sot. Po jo unë, vlla, nuk e kam rraf unë, më vdek familja, jo unë nuk kam qenë në gjumë, po të them jam zgju tani në 8 darkës, 9 darkës. Dola në mëngjes 10 me 11, dola në mëngjes 11, 10 me 11 e gjys, bana stërvitje me çunat, morëm vesh në gjumë, ne kishte fol, kishte fol njani keq, që gjoja jo se vras menjën unë për shqiptarët do shes unë këtu, gjoja punë të shitme, se s'doshim ne me lan me shit. Ai që put prasin. Unë s'du të mburrem, se unë si isha fare. Po, sot kur u zgjova tani mas dite, më thanë çuna që e kishin marrë me shpulla, apo si ishte kështu ai bol 2 metra, e kishin marrë çunat me shpulla arabi. Biles kishin hy dhe ja dy arab tjerë për shqiptarët, duke rraf arabin e vet. E imagjino ça bëhet? Ça bon. To thojnë Po Franc, po njerëzit të rrejnë. Vrasin aty në burg, meme for life, më vdek familja, më vdek familja, më qa s'beson ti e kar, o Jesse! Vja këtu, Boline, gjoje. Jesse! Mon ami, viens ici une minute, s'il te plaît. Viens ici, Po, un minut, s'il te plaît. Mon ami, viens ici, E, un dhe me minut, s'il te dukat. plaît. Po rrije mos fol herë vlla. O Jesse, One minut. Burë për të. Jo, Më la, shpasë ata pis. Unë nuk më nga mezi se kam bosh në navë, më kam bosh, jo vje. Më mezi më më lë. Dhe jetë në gjumë. Jana ato flene e burr lene po e lesh aty dhe. Ka hang dajak shpulla më vdek familja. re. Ku shqiptar Në është karaoke. arabe? Arabe la. O Franci, sa e kemi televizorin, Samsung e ke ti? Një sekond, një sekond, pa jo video që kishte nxjerrë ai Klevisi. Kush Klevisi? Sa video ka nxjerrë Klevisi? Sa video ka nxjerrë Klevisi? Është njani koment që po më komenton pa jo video që ka nxjerrë Klevisi, thotë. Qa qa video ka nxjerrë Klevisi? Kush Klevis më lë? Po ja pa ta ngjojmë. Se ke pak videon aty që thotë ky jo re vlla. Kujt Klevis mër? Prandaj s'ke reagu ti, ore vlla, kush qa video mër vlla im? Se s'po ju marr vesh, e po tallni kari me mua. Ne mos ma lu Ka një nxjerr gjoja Franci si se të rraf ty. vlla të por. Kush Klevis ka nxjerrë në video të mraf mua? Mos ma lunë. Qa kishin nxjerr filani, kishte të ndron një. Klevisi Koshës kishte nxjerr në aerosje. Po s'ka ç'e Klevisi Koshës me mua mër vlla. Jo shoka im trik thot. Video më shok e kam pa të gjithë thot ky, mami i bukur, ky tjetri. Po ç'ne pas ke pati se pas kam pa unë. A? E ka fut sot. Ke telefon tjetër aty ta shohim, ka fut video, po jo më ç'ne Klevisi Korçës me mu më daku, po tallni kari një, o lali. O çuna më fut si. Si e bani mua? Ka shoku Që janë këto adresat falso, intrig? Po mirë, ja ti heqim që këto ropshirat që kanë thanë, janë nono, qa është ky nono? E te shifsha rop ty nono. Shne Klevisi Korçës me mua rrot kari. O se Frenzi ka Klevisi qep pish. Korçës, po të Qia motrën e ka. Klevisi Korçës s'ka kot maj gjyshen do nxjerri mua. Shne mua. O Lorian, o shpirt, o vlla im. Po gënjene pra kur po, bravo. Po në Jols Nazari, kemi live këtu në shumë në Europë, tamam, bëjmë çik live burrash, 550 veta i ka lali live ku gjithë çuna gangstera me rob shtëpie. Tani du të bëj çik ma bet me Gerin unë, la, se Geri është Gjoni me Geri është si puna ime, është mandat dhe po kriminal, tentativ vrasje. O Geri, sa tu bane la mrena la. Po jo, Lali. me që ti ndajmi çik gjanat, që ta di dhe publiku. Njerëz le papagalli, o papagall, po rrjet baj çik O ma bet. gjigalli, me gjigalli. Rriu se TikToku të qi nanën të fut tu. Rriu, Fute, mos fol. fute në banjo atë lal, kyçe në banjo se na lodhi. Jo, jo. jam- E, do të vi aty në Villefranche. Rriu, Qiu ruse, po rrjet pra të bëj më bet. Mos foli e thë. do ta fus në dhomë tjetër. Do të bi dronin me eksploziv të dritarja. Do të bi dronin, do të bi Pusho dronin. ere, po se na çmeni. Do t'ja çoj me dronin Nuk pushon, o lali. Me pas visin në dhomë nuk flej orë gjumë. I orë nuk flej dot. Ka e po pa. kokën pa ullë e fratën. O e vlla, bash burr ma të në dhomë çmenesh, unë Ky që I- pas O lali, je shumë i fortë. Po ti je më i vogël si në të flas do na hapesh ti mend. Na fratelo fole. Ore, po nuk do t'jap mend, do bëjmë muhabet e vlla, bashkë Baj çik bisedojmë. më bët me gjej, baj çik më Pa bët me le të gjej. bëj çik më bet me mua. Bravo, do na japësh i çik le, atë keqen, atë keqen, 2 minuta ala, do mlesh i çik. O kena vllat, kena Ti je shok, vllai çfarë thotë t'ja vogël, pam i, le. më Po flene, e shi si flete, burr. E ke lenë në xhep të Çfarë shoh. thotë ti me lale, ti je më një ditë. po Ti je jam. vllai. O ger, hare lali tem. Sa tu bane la? Sa tu bane la? U ban shumë sa tu ban. U ban shumë mrena? I viti E. ca. Ba që burr tani e kam mbrapa te e kam rënë unë. Po, pra mrapa me e ka ram, po ke bërë ma përpara, ke qenë dhe herë ma para. Ka bërë jo, edhe ra, dy ra, vjet. Që kushtu unë fratele. Ti je më në diku ka. Po la, po ç'a lagji i Durrësit je ger? Unë jam mes Durrësit me fratele, çfarë thotë çfarë lagje në Durrës sot, o frate, çfarë pyetje që bën fratele. Ta japi teke. Jam mes Durrësit e valla, lagja 3. Pyetën se se kam bërë. Lagja 3. Kush ka pyetje? Po s'mjef njeri më në Durrës, më Ke po arrit njohën ata Itali. vjetër. 96, 97. Po mi e ger sa? Deputeti jam, thot njeri. Po mi e la, unë jam drejtori, drejtori gjendjes civile, thate. Të ka vdek, thot ky. Kush? e? Wow. Që janë këto njerëz shurë, bu? Kam ik, kam vite që kam ik nga Durrësi frateli. Ke vite që ke... Ola, po ti në Francë ke pas jetu apo ke ra në rastësisht? Ne në Itali, në 20 vjet në Itali era. Geri arrit një Itali, po. Geri në Mm. Ne 20 vjet në Itali unë. Kurse këtu u bona 10 vjet që jam këtu. Visin e kam njoft, kam këtu e 10 vjet që njoh Visin. E di si kam njoft Visin unë? Ishim makinë unë Visin e Rumun. Kishim me aca e atë. Jo, ishim, jam fillim neve, po njiheshim qa ban mirë. E kupton la, Kisha ca gjona me atë Rumunin për t'i shit, unë e thë, po them Visin, njeh të njoni, po thot me hajde. Vjen Visi Sa aty, kemi tak, bajzë- na nalojnë dahet, ne sa nalojnë Ishim dahet, na marrim mu rrugë, me Rumunin, na marrim me vete Visin e lanave. Ja, Ala po ai gjitha lali gjana të gjitha. E, Ja, Geri ka qenë gango, thot. Po Geri është gango akoma, la, pse thu ti ka qenë? është akoma, pse s'është? Po pse është tata? Unë pa ne thash të rritë me Gerin, se unë Visin e njoh, më ka majt në shtëpi, kam hang buk, jam rrit me Visin, së se kemi ne shumë, po këtu në Lyon. Për sa i përket, për sa i përket, shi as pushon e ka, po aq do sa t'ja përmenësh emrin, në rëmë shtëpi. Shpjegoje nuk më pushon. kohë që t'ja shpjegoj njerëzve. Po pra, man men ti e la, Kam vlla. man men ti e la kur ke sporti i vjetër e la. Që Na kisha zemër. Me la. Brukselin, Që ti la. po të fare. Që po të partisja mos pi. Që të erdhën njëherë me arme, la, ke, ke qenë me Brukselin të pi bare, la. Që erdhën çunat e Majsuikut. S'm kanë ardhur. Po s'të erdhën ty, ti ishe rastisht e la. Po, po, ti lan që gjujtën aty, që gjujtën aty veçuna dhe atëherë, po. Ke Po, qenë që në aty- atë kohë jemi njohur. Unë kam qenë hera parë, domethënë që jena pjek në atëherë. Unë kam qenë 18 vjeç në gjimnaz, ke Qemal Po, Stafa, ke s'kishe qenë pas ardhur këtej akoma. Jo, kështu janë di Lion. Dalit me me ke Pastaj ka ardhur këtej, te shtëpia jote kam net. Sot e ka blindu i madh. E, më duket Mirë të po, parë, e, ishim ty perraqe vlla jera. Po jemi takuar, Jena taku jena edhe tren perraq, po s'jena njoh bashkë, vetëm ka thënë çka Se ke di mër vlla, jo mos të se kena taku në terrash bashkë kush. Jemi taku ku ka Po, qenë ne i qenë me Goni, Visin ti ai e dhe parë, Elbasani, qenë ti, ai burrin Visi, Elbasani që na edhe dha tjerë. atë. Kujtohet? Po, kam taku Jo. jetë. Që me Lashin atë kohë, Ke la, qenë që me ka ardhur Visin. Lashin. Po, kur kam ardhur me Redin herën e parë. E, bravo, herën e parë ke taku Gerin, ka Jena qenë me taku mu ne, Gerin, jena tek taku je. jetë bashkë. Mos them dy herë, po E jena. më mend John Shkodranin ti e, po ile t'ja kujtoj unë, Johni Shkodran, e më mend. Ai që Ja. pishi shu që s'ma si po pis me mustaqe, me gjana, ka qenë që keq. Ama që kam me ta gjithë, thotë kam bë grabitje, kam bë këtë, kam bë Me atë. Gerin ka Po, nesi. po kur mora Lali, po kur mora Lali penga ton vil urbane, di historinë ti? Po e që i bane çak në kokë. Jo çak në kohë, shi çak thati. Ere Je çak fiksu po me, në kokë. je fiksu me çakun, çaku ka qenë Itali e la. S'ka qenë Pa Francë. edhe këtu e Shkodranin nuk i gjujtë ti që nuk shtin të majo, ishe, ishe gërnajt plumi e rrove. Ja banen kokët, bau, nuk i të një diq. Them për ato dibrant. Për ato dibrant që kishin rraf remën apo që i kishin ba presion remës apo. E ishin njani në Shkodër edhe Dibran, po njani ishin shoku jam, ti Shkodran, atë nuk e.